Një vit më parë, projekt kodi civil dështoj të votohet në kuvend. I njëjti si pas programit legislativ, pritet të shqyrtohet sërish në kuvend në muajin qershor. Mirë po votat ende nuk janë siguruar. Deputetët e pushtetit që vitin e kaluar ishin kundër, vazhdojnë të mos e ndryshojnë bindjen. Për një pjesë të tyre janë mendime se atë janë dhënë edhe publikisht, po për një pjesë tjetër ka pas ndryshim të mendimit në raport me votën e tyre për kodin. Unë besoj që për një projekt ligj ka shtrëndësisë së veçantë edhe të madhe për gjithë qytetarët e Republikës pa dallim, për secilin njerëz që lind në Kosovë prej momentit kur lind deri në momentin kur vdes, rregullon jetën, rregullohet përmes projekt kodit civil, është e rëndësishme që edhe partitë e opozitës të marrin pjesë. Mirë po sipas Institutit të Kosovës për Drejtësi, deputetët duhet të reflektojnë dhe ky projekt kod të miratohet sa më parë. Fillimisht parti politike dhe kuvendit duhet kemi parasysh se nuk kemi të bëjmë një iniciativë të zakonshme ligjore, por me një kodifikim të drejtësisë civile në Kosovë, i cili do të rregullonte çështje të ndryshme që janë të shpërndara në ligjet të sërbjetruara dhe do të promovonte liri dhe të drejtat e garantuara me kushtetut, dhe në anën tjetër do të mundsonte edhe lehtësimin e punës së gjyqësorit. Përderisa jemi duke folur për drejtat dhe liri të garantuara me kushtetut, to të njëjta duhet të fuqizohen praktik. 29 deputet ishin kundër projekt kodit civil për shkak të nenit që flitet për bashkësinë civile të seksit të njëjtë. Aktualisht, martesën e dy personave të gjinisë të njëjtë e lejon vetëm kushtetuta. Ndërkaq në bazë të projekt kodit të ri, bashkësitë e regjistruara civile ndërmjet personave me sekse të njëjta janë të lejuara.